Janë edhe disa, janë disa zogj të vegjël që kanë dalë. Jo bëhet, jo s'bëhet, jo mundet, jo s'mundet, e ke parasysh, jo bashkë, jo ku. Ata mua më heqin mallin e Sudes, të Vebiut edhe të Rrapush Xhaferrit. Ata ta bëjnë detin kos e ta bëjnë jetën vaj. Jepi votën atyre, këtu s'do ketë më as korrupsion, këtu s'do ketë më as padrejtësi, këtu s'do ketë më as çmime të larta, këtu s'do ketë më absolutisht asnjë problem. Vetëm aman jepini votën që të kapin ata në një karrige në parlament. Dhe thonë ne jemi të rinjtë. Të rinj, ata janë vetëm në moshë. Shikoni se si marrin tërë krushqit dhe i fusin në lista. I kemi futur krushqit aty se ne jemi në lista të hapura. Dhe përveç atyre është dhe Luli. Është dhe Luli. Luli të paktën është koalicioni tek pull. Është i pari koalicion në histori që është tek pull. Edhe kur i thonë re, po sa parti ka ky koalicion? Thot hyni në internet dhe gjejini. Është shumë i madh. Shumë i madh. Ai do na mungoj, do na mungoj se është artist.